Da është me t'i lapa në tullat. Ama këto nuk lahën. Tagimet janë këto. Nuk po m'intereson. As nuk po du më për lahën. Mentor. Unë du shumë. Fëmijët dojnë shumë. Ama që atë babë që i ka ndasht e që ju vim, nuk është më i njejti. Sti që ka ndodhë me ta. Ki nevoj për vetëmi të kuptoj. Po dhe e di që aty ku jetu shku, nuk je vetë. Në vynë me reflektu.